nuk do të abesoni se ku punon sot boksieri me famë botërore Luan Krasniqi. Luan Krasniqi është figura me njohur e historisë së boksit shqiptar. A i ka luftuar si Luan në ringje të mëdha duke fituar titujt më të lakmuar. Luan Krasniqi mbetet interesant për publikun shqiptar dhe botëror. Jeta dhe eksperiencat e ti nuk janë të zakonshme. Nga mediat është zbuluar ana tjetër e boksierit që shumë herë na ka bërë krenar. Familja e tij. Ai ka 4 motra dhe 2 vëllezër. Identiteti: e shoh veten si kosovaro gjerman. Mërgimi: Luani ka ikur nga Kosova në Gjermani në vitin 1987. Dashuria: ai është i martuar me Suedan. Shkollimi: specialisti financave në Westerort. Trajneri fuqis: Ted Lechner, shok i Arnold Schwarzeneggerit. Fati, ka dashur të bëhet atleti 10 garshit, por për shkak se një palë atlete kanë kushtuar shtrenjt, ai ka vendosur të merret me boks. Alkoli, nuk është dehur kur. Parat, ka lënë në një taksi 15.000 euro dhe më vonë e ka gjetur edhe shoferin edhe parat. Veturat, Porsche Carrera dhe Cayenne. Aftësit në kuzhinë, di të gatuaj vetëm spageti me sos të domateve. Shtëpia e tij. A i ka shtëpin 300 metra katror në një tokë prej 6.000 metra katror në Nekar. Pun për qef, ka dëshirë të pres barin me kosën e traktorit. Idhujt e ti janë Max Shmangin dhe Muhammed Ali. Olimpiada, ka fituar medaljen e bronzë në vitin 1996 në Atalant. Vëllezrit Klitschkov për të janë makina që dëshirojnë të shkatrojnë. Fitimi më i madh, 1.5 milion euro kundër Brusterit. Pun tjetër, përkthyes në gjykatën e Rottweilit. Religioni, beson në Zot. Bëhet nervoz, kur dikush i thot se nuk është gjerman. Rinia, ka dashur të thërrasin Leonard Kramer. E urren boksin e femrave. Hobi, skijimi dhe vizatimi. Pasioni, ka dëshirë të luaj në bursa. Moto, kush e ndërpren sot, nesër nuk do tjetë kur aq i mirë sa duhet. Numri këpucve, 27. Armiku, menaxheri i Univerzumit, Jean-Marc Elnards, që i ka mohuar të boksojë në klasën botërore. Shërbimi ushtarak ka dashur të bëhet ushtar me orar të caktuar, por ka vendosur të marrë një diplomë. Frika, pasi ka dalë nga makina gjatë një kontrolli në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, policët i kanë drejtuar pistoletën në kokë. Flokët, më herët ka pasur frizur të stilit afro. Gjuhët, fletë gjermanisht, anglisht, italisht, shqip dhe serbo-kroatisht.